pa kreatin, me kreatin. A je halon dyshim se a me përdor kreatinën apo jo, edhe është të dëmshme apo jo, ndiqe këtë video deri në fund edhe dërgoja një shokut ose shoqes tonë që ka nevojë për informacione më shumë për kreatinën. Çka është kreatina? Kreatina realisht është një aminoacid të cilin edhe vetë trupi jon e prodhon, në këtë rast mëlçia, por që gjendet në burimet shtazore proteinike. Në këtë rast mishin e kuq, mishin e bardhë, vezët, peshkun, salmonin, çfarë do qoftë burime me preardhje shtazore. A është kreatina steroid? Jo, kreatina është aminoacid. A është i sigurt përdorimi i kreatinës? Po, a mund të përdoret për të dy gjinijet? Po, si meshkuj dhe femra. Sa gram duhet i konsumosh në ditë? Në varet prej 3 gramve deri në 8 gram, po ka raste deri në 10 gram. A duhet konsumuar ujë më shumë apo më pak? Qofsh në kreatin apo jo, ti duhet konsumosh ujë. Kështu që deri në 2 litra, 3 litra gjatë ditës patjetër duhet i konsumosh ujë. Kur është koha më e mirë të konsumosh kreatinën? Kur të kesh kohë? Para ushtrimeve, 1 orë ose mbas ushtrimeve. Por pse jo edhe gjatë ditës? Preferoj ta konsumoj mbas ushtrimeve. A duhet bërë mbushje në fazën e kreatinës? Realisht jo, nuk e preferoj. Për shkak se trupi e merr atë sa ka nevojë. Çka ndodh nëse ti e ndërpren një kohë të shkurtë ose çka ndodh nëse ti harron me përdor? Asgjë. Je në rregull. Mos harro ditën tjetër me përdor. A shkakton kreatina rënjen e flokëve? Realisht jo. Rënja e flokëve është çështje gjenetike, çështje hormonale ose çështje stresuese ditore që e keni në jetën e juaj. A dëmton veshkën kreatina? Jo, për shkak se trupi merr atë sa ka nevojë, ndërsa tepricën e çet jashtë. Nëse ti ke probleme me veshk, është mirë që gjithmonë të kesh një pasqyrë të analizave përpara se të fillosh ndonjë sporti ose përpara se të fillosh të konsumosh suplimente shtesë për trupin tënd. A ndihmon kreatina në humbjen e peshës? Kreatina nuk ndihmon në humbjen e peshës. Është ushqimi dhe disiplina dhe përkushtimi në fitness që e bën atë ndryshim. A është e sigurt edhe për femra? Po. Mjafton ti konsumoni 3 deri në 5 gram. Sa kohë duhet konsumuar kreatina? Përderisa je okay me buxhet, konsumoje. A të bën fryrje kreatina në stomak? Jo, por ka raste që po. Për këtë arsye e rekomandoj kreatinën monohydrate ta konsumoni. Ky është muskuli juaj pa kreatinë, ndërsa ky është muskuli juaj me kreatinë. Benefitet që janë kur ti e konsumon kreatinën është se ti e rrit intensitetin tënd në ushtrime, performancën në ushtrime, sintezën proteinike në qelizat muskulore, hidratimin, redukton lodhen trupore, përfiton në rikuperimin tuaj trupor ose muskulor në këtë rast. Për ndryshe, 2 suplimentet që unë ju rekomandoj juve që ti konsumoni janë whey proteina edhe kreatina. Mund t'i konsumosh edhe mbas ushtrime, të dyja së bashku.